për të theksur se si ka mundësi një njeri që i beson demokracisë dhe vlerëve të saj të thur një komplot të tijru për të lanë vendin pa pluralizëm për të kryo një fasadë opozit ka këtë trashgimi ndaj dhe prorën të mënyrë ka këtë trashgimi ndaj dhe korupton dhe rekruton një nga një vrasës me pages të një fuqiet jashtë zakonshme, si që ishte shefi kumër zbulimit të agjensis më të fuqishme, në bitok FBI. Ju e ndigjoni, gjdo dit, shtypja Amerikanë, mediat e mdha Amerikanë, hapen me aferën Rama me Gonigal. Sot është zhvilluar një gjyq. Sot një pjesë e gjyqit është zhvilluar me dyrë të mbyllura për pjesën e deri paskës, se aju vetëm vetëm të besosh se rusë janë budalej, që të mos, mos e kërë rekrutuar atë, se njëri që shqitet për për gjëra më më të vogla, ai absolutisht duhet ka tradhtuar vendin e tij në mënyrë të padiskutueshme. Me këtë njerëj, ky njerëj, ky karakter kontraktohet për të për të asgjësuar opozitën shqiptare. Kjo është një dramë është tragjike. Kjo do me thanë të regonë se qëfar spirali ka luëm ne të pa meritur të gjithë dhe pro-amerikan të gjithë dhe një njojët pa ku fishme nda i vendit të rrisë për mështetë që nga ka dhënë. Por e dirama ja doli të përdorë një rrisë që aju